Zona e thjetit në Shkodër është një nga destinacionet më të vizituara nga turistët, por gjithashtu është zona më e harruar nga shteti dhe sidomos nga ushqe. Kjo zonë prej vitesh vuan nga mungesa e energjisë elektrike. Pronarët e hoteleve dhe bujtinave në atë zonë ankohen gjithmonë se kanë mungesë e energjisë elektrike dhe kështu nuk mund të presin me kushtet e duhura turistët e shumë që vinë. Mbrëmjen e djeshme, dy turistë francezë kanë bërë një video ku ankohen për energjinë elektrike. Ata shprehen se mikpritja nga bizneset dhe banorët e zonës është e mrekullueshme, por kushtet janë skandaloze. Ata thonë se është e turpshme që të qëndrosh me qiri në vitin 2023. Gjithashtu bëjnë thirrje që të ndërhyet dhe të bëhet diçka për atë zonë. C'est pas possible. Il faut parler au bourgmestre. Il faut faire quelque chose. Il faut faire quelque chose. Quoi, je sais pas, mais il faut faire quelque chose.